Të vendosësh anti-shqiptar për drejtuar punët që lidhen me historin, me identitetin, me trashëgiminë, me kulturën e shqiptarve, përbën një akt paaftësie ose tradhtie. Ju ftoj të ndiqni një video të shkurtër të Richard Hodges, caktuar nga qeveria Edi Ramës si antar i bordit drejtues të fondacionit që merr me koncension Butrintin, por dhe si hartues i planit menaxhimit Butrintit. Bello. Butrinto sta qui, il paese sta lì. È un paese artificiale, è stato creato senza un albanese, essendo presente in 1913 di inglesi e altro gran potere a Londra sotto Earl Grey, quello di te. Cioè hanno fatto una decisione politica dopo la seconda guerra Balcana. Per un breve momento questa zona qui invece è stato Epirovetus, una zona separata, ma dopo l'intervento dei grandi poteri del periodo questo Epirovetus è stato chiuso e tanti greci sono partiti per Kerkera e i punti più sud. Pra, si që dëgjuat, Richard Hodges në leksionin e tij thot, asnjë shqiptar nuk banonte në këto zona, duke përfshirë dhe Sarandën, dhe flet për vitin 1913. Butrinti thot, ju dha padrejtësisht Shqipërisë nga fuqitë e mëdha. Ishte një vendim politik, thot Richard Hodges. Zotin Hodges, në fakt, nuk mund të akuzojmë për tradhti, sepse ai është britanik, nuk është shqiptar. Mund të qortojmë vetëm për paftësi ose qëndrime tendencioze, antishkencore dhe antishqiptare. Por ai ruan të drejtën e vetë që të ketë opinionin e ti dhe duke i shtrëmbruar faktet. Por ne si shqiptarë kemi drejtën tonë që të revoltohemi kur një personazh i tillë me paratë tona paguhet për të planifikuar dhe menaxhuar trashëgimin tonë kulturore dhe historike. Sepse në fjalët e ti, shqiptarët janë të paqen. Kështu është edhe trashëgimia jonë kulturore, e paqen për të. Ndaj, kësaj ne duhet i themi ndalë. Kemi dhe disa pyetje për të pa interesuarit dhe të interesuarit e kësaj çështje. A mendoni ju se ka dëshirë dhe mundet që një individ si Richard Hodges të mbroj interesat kulturore të Republikës Shqipërisë dhe të shtetasve të saj ku bëhet fjalë për Butrintin, kur ai mendon se qyteti i lashtë na është dhënë ne padrejtësisht nga fuqitë e mëdha? Çfarë planifikimi mendoni ju se mund të bëjë zotëria kur ai mendon sipas mentaliteti dhe modeli albanofob se i mohon të gjitha shtrëzimet shqiptare në Butrint? Çfarë duhet bëjë më shumë një qeveri për të etiketuar si tradhtare e interesave kombëtare? Richard Hodges nuk duhet lejuar t'i afrohet Butrintit dhe duhet shpallur person i padëshirueshëm. Partia Demokratike dënon me forcë sundimin e interesave të ngushta, klienteliste dhe financiare të klanit në pushtet mbi interesat kombëtare. I bëjmë thirrje komunitetit shkencor, historianëve, arkeologëve, ekspertëve të trashëgimisë të ngrenë zërin e protestës, si ndaj sharlatanizmit Zotit Hoxh, por mbi të gjitha ndaj turpit dhe tradhtisë ministres kulturës Elva Margariti dhe padronit saj Edi Rama. I bëjmë thirrje qeverisë të anulloj koncensionin antikushtetues dhe të heqë antishqiptarin nga çdo mundësi që mund të ketë për drejtim shkencor në Butrint. Shqipëria nuk është në shitje. Kur identiteti, trashëgimia, kultura, historia nxiren në pazar, atëherë Shqipëria është në rrezik. Ju faleminderit.